Protest masive dhe grevurie, studentët tregojnë masat që do të ndërmerren për nesër. Studentët kanë rënë dakord që të bojkotohet mësimi në fakultete edhe gjatë ditës së nesërme. Ata paralajmërojnë se do të ketë përshkallëzim me mbyllje fakultetesh me zinxhir apo mënyra të tjera. Studentët të bashkuar do marshojnë drejt kryeministrisë. Është rënë dakord midis studentëve se në rast se militant partish do të devijojnë kauzën apo figura publike, deputet, ishe deputete të tjerë, do të largohen publikisht. Në rast se ata vinë më shumë militant nga pas dhe qëndrojnë aty në pamundësi për t'i larguar, do distancohen publikisht dhe do të zhvendoset protestat te korpusi. Nëse zhvillimet e nesërme nuk janë pozitive për studentët, po diskutohet që të kalohet në ngujim në fakultet 24 orë me paralajmërim se do të ketë grevë urie.